80 fëmijë tim të Elbasanit janë gëzuar me dhurata në prag të festave të fundvitit. Në ceremoninë organizuar me kontributin e deputetes Elbasanit Evis Kushi, në bashkëpunim me biznesmen vendas, janë përcjellur urime duke lumturuar fëmijët e pranishëm. Nuk kanë qenë vetëm dhuratat motivi kësaj feste, por edhe një grup animatorësh të cilët kanë performuar për fëmijët. Evis Kushi, duke përcjellur urimin e saj për gjithë fëmijët, pas se tashmë shkruan një traditë shumë e bukur në qytetin e Elbasanit, festa me fëmijët që kanë nevojë për më shumë dashuri e më shumë vëmendje. Qëllimi i aktivitetit, theksoi ajo, nuk janë vetëm dhuratat dhe kjo fest, por që këta fëmijë të jenë në qendër të vëmendjes së shoqërisë. Festa të tilla nuk shërbejnë thjesht për më shumë dhurata apo për disa momente të gëzuara për këta fëmijë, po sidomos shërbejnë për të sjellë këta fëmijë në vëmendjen e shoqërisë, që të sensibilizohet shoqëria që këta fëmijë kanë nevojë për shumë më tepër se sa kaq. Kanë nevojë për mbështetje ekonomike, sigurisht, por mbi të gjitha kanë nevojë për më shumë ngrohtësi, kanë nevojë për të qenë pranë njerëzve. Më pas fëmijët kanë marrë dhuratat e përgatitura, si dhe kanë kaluar momente të gëzuara në shoqërinë e animatorëve, duke bërë më të bukur ditën dhe këtë prag festash për ta.